si e mërtun Mekasit, e mërtun As-Sadiqul Amin, i drejti, besniku, i sinqerti. Kështu e kishte emnin dhe kështu njihështe. Kishte njerëz, kishte tri që nuk ja dinin emnin. Kush është be? As-Sadiqul Amin. As-Sadiqul Amin. Sa që kur kishte 25 vjet, 25 vjeçar, Mekasit e rindërtun, e renovun Kaben, dhe kur erdi çështja e vendosjes së gurit të zi në vendin ku është sot, Haxherul Aswad, fiset, apo kryetaret e fiseve, erdhen në kundërshtim. E njoni fis thonte, ne do ta vendojmë aty, sa është një vlerë, kush e ka vendos gurin e zi. Erdhen në kundërshtim, dhe than, i pari që do hinë në Mekë, i pari që do hinë në Kabe, ai do gjykojnë mesin tonë. A di cili ishte? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në moshën 25 vjeçare, edhe than, a pajtohni ki të gjykon mesin tonë? Than, po. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka boni? E shtroi gjyben e vet për tokë, e mori gurin e zi, e vunë ato dhe ju tha të gjithëve, kapni në përqoshe kret ju, e kapën ata. Kur ta ngrinin në nivelin ku duhet të vendoset, tha, a pajtohni tash unë ta vendoj? Than, po. Përmeshim fesatin, ishte kjo rrugdalje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ato në ngritje kret të marrin pjesë, kurse të vendon në vendin ku është sot, e ngriti me duart e veta të bekuara gurin e xhenetit. Haxherul Aswad në atë vend ku është sot. Pra këtë vlerë, këtë besim, këtë besnikëri, këtë besnikëri e ka patur si i ri, e pastaj si pejgamber, është diçka krejt tjetër.